Votimi I hershëm është duke u zhvilluar në balotazhin e Xhorxhias. Dy vendet e Senatit janë ende të papërcaktuara, pasi askush nga kandidatët nuk arriti të siguronte shumicën në zgjedhjet e nëntorit. Balotazhi është më 5 janar. Presidenti në largim Donald Trump ka bërë fushat në emër të kandidatëve republikanë. Votuesit në Xhorxhia do të përcaktojnë se cila parti drejton çdo komision, përpilon çdo legjislacion, kontrollon çdo dollar të taksapaguesve. Gara është e fortë. Senatori aktuale republikane, Kelly Loeffler, është mbërthyer me pikë barabarta në sondazhe kundrejt kandidatit demokrat Ralph Warnock. Sipas sondazheve, gara midis kandidatit demokrat John Ossoff dhe senatorit aktual republikan David Perdue është gjithashtu e ngushtë, ndërsa demokratët vazhdojnë të mbajnë një shumicë të vogël në dhomën e përfaqësuesve, republikanët kontrollojnë senatin. Rezultati më 5 janar mund të jap fund të kontrollit në seancën e ardhshme të Kongresit. If the Democrats can pull off two victories, nëse demokratët I fitojnë të dyja vendet, do të kemi 50 republikan dhe 50 demokrat. Dhe demokratia Kamala Harris, e cila do të betohet si nën presidente e Shteteve të Bashkuara, do të ketë mundësinë të votojë për të miratuar çdo mas në rast të një barazimi. Fitoria e presidentit të zgjedhur Joe Biden në Georgia në nëntor ndryshoi prirjen e këtij shteti jugor që ka votuar gjithmonë një republikan për president. Kjo është një fitore e madhe për demokratët, edhe dalja në dy balotazhe, edhe pse ka pak mundësi që demokratët të fitojnë të dyja vendet, është një shenjë që tregon se Georgia po lëviz së bashku me pjesët e tjera të jugut drejt një koalicioni të ri. Një koalicion e afrikano-amerikanëve, të bardhëve, aziatikëve dhe hispanikëve në qytete dhe periferi. Por gara do të përcaktohet nga ata që dalin për të votuar. Demokratët po veprojnë me guxim duke trokitur në çdo derë, madje edhe në një kohë pandemie. Republikanët kryesojnë në grumbullimin e fondeve, ndërsa mbetet për të vendosur betejë e fundit e këtyre zgjedhjeve të trazuara.